Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. I dëmtoi makinën, qytetari nga Prishtina befason Sarah Berishën me një letër. Sarah Berisha po qëndron këto ditë tek partneri i saj PM në Prishtinë, teksa një incident i ka ndodhur ditën e sotme. Nëpërmjet një Insta story, ajo na zbulon se i ka dëmtuar makinën, por qytetari i ka lënë një shënim ku i kërkon ndjes dhe i ka lënë kontaktin për t'i paguar dëmin. Ka akoma njerëz të mirë, ka shkruar Sara. Sigurisht është një gjest që nuk ndeshet rëndomt, sepse kemi shumë raste ku ka gërvishtje edhe më të mëdhaja edhe askush nuk lë asnjë shënim.